Leoneta përmbledh fare thjesht në disa terma që janë ndërkombëtarisht të pranuara. Pra kur ti shef një palë zgjedhje dhe do t'i vlerësosh si janë, ka disa kritere, ha? Pavarësisht çana pëlqen ne të dëgjojmë apo jo. Bota e ftohtë gjykon fare thjesht. A ishin zgjedhjet në Shqipëri të lira? Kjo është pyetja e parë që bëhet. Dhe që do të thotë të lira, domethënë, kishte një klim lirie? A ishin njerëzit entuziastë të lirë të zgjidhnin pa asnjë ndikim? A kjo është një pyetje e thjesht, por që në fakt ka një përgjigje brenda, që mund thuash për herë të parë ose mund thoja për herë të parë më shumë se sa herët e tjera, liria për të zgjedhur ishte goxha e cunguar. Nuk them krejtësisht e mohuar, por goxha e cunguar. Liria për të zgjedhur ne e kemi vërtetuar, parë, dëgjuar, kënduar gjithmonë këtë vjersh në këtë foshatë që njerëzit nuk ishin të lirë për të zgjedhur. Nuk ishin të lirë madje as për të folur në sondazhe. Madje në shkallën e refuzueshmërisë, e refuzueshmërisë së sondazheve ishte shumë lart. Njerëzit të friksuar, të tremur, ç'më duhet mua? Ta më e mirë me këtë, një vend pune, një dresh, një bir, një qira, një bonus që u provua që 40 milionë euro ishin hedhë për këtë punë. Pra ishte mbledh gjithë qiraja e vitit për t'u dhënë fiks para zgjedhjeve njerëzve, që aty të flasin 1 milion lekësh pastaj. Jo, liria për të zgjedhur. Ti e konsideron këtë gërshetim të këtyre aksioneve për ta manipuluar votën. Jo, nuk është aq sa s'ka marrë akoma të manipulimi. Okay. Unë po bëj analizën e ftohtë, okay. Nuk e di unë a ka ndikuar në manipulim apo jo. Por po analizojmë një klim. Dhe shambitëra pra kanë qenë të mjaftueshme ato, shtet, thua? Aktiv me çdo element të tij, duke përfshirë dhe tek dhënat personale, në krevat u kanë hyrë njerëzve, praktikisht se dhënat personale këto janë, apo jo? Me qëllim për të krijuar idenë që ne po ju vëzhgojmë, po ju shohim dhe po ju monitorojmë. Në qoftë se na votoni mirë, në qoftë se do a lëm nderët, favoret, ku diun t'u falim gjobat e ku diun çka kanë, nëse jo, jeni të monitoruar, do ta keni pisk. Tani më falni, njerëzit nuk janë bodyguard, nuk janë policë, nuk janë të fortë, janë hallaxhi, janë shumica e njerëzve kështu janë. Në dikush e ha, atë dikush se ha, po fakti është që kjo ka ndodhur. Pra një klim jo lirie, një klim, ku flasim për klim ka element, gjëgjë, pra është një klim që liria për të zgjedhur ka qenë goxha e ndikuar, ose e kufizuar. Kjo është kriteri parë. Kriteri dytë është, a ishin zgjedhjet e ndershme, fair, fjala fair do të thotë e ndershme. E drejtë. E drejtë, po jo në kuptimin legal, ëh.